الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فالندريم كان بر الله فالندريم جاين ديكما فالي كرقوي سلامات دا سلامة يا برسيلين في تيرس اندريش من شروع الزمرة وطونا ndriçuesi të sive ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjithë në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, edhe sonte ju themi selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh me emisionin e rregullt Islami dhe jeta 6, sonte me një musafir që nuk është I panjohur për ju që përcjellni emision të rregullta, pra bëhet fjalë për Fevzi Musliu, pra hoqë Fevzi Musliu, I cili shkollën filore dhe të mesmën kam baruar në Shkup, fakultetin e shkencave islame kam baruar në Jemen, një kohë, pra ka qenë antar I kryesisë qendrore të forumit rinor islam, pastaj kryetar I të njëjtës organizat, dhe tani është, dhe me thënë, në veprimtari tjera. Çdo që të jetë hoxhës Fevzin e sonti urojmë mirë se ardhin në Islamin dhe jeta dhe shpresojmë që të kalojmë çastë të bukura. Mirë se u gjeta më vëllai son. Fillimisht asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. U përshëndes të gjithëve. U përgazoj për këtë aktivitet të ndërmarrur në këtë muaj të bekuar dhe në këto kohra pak më të veçanta këtë periudhë. Zoti ju shpërbleft inshallah edhe për punën që bëni, edhe për këtë emision. Njështu u falenderoj edhe për mundësin që më datë të jemë sonte së bashku me juve. Zotë ju shpërbleft, inshallah. Allah shpërbleft, vëlla Fevzi. Besoj që prezentimi ishte ai që ishte. Besoj që nuk ka nevoj për një prezentim më të gjatë për arsye se shumica edhe din për këtë bot fjalë. Së që tjetë, do me thonë, unë ju kërkoj falje të gjithve që ne kishim një vones në fillim, pra shihet se kanë kaluar edhe 9 minuta, do me thonë, dhe neve edhe mos kemi fillu, por si do që tjetë, ata të cilët I kemi në plan për t'i thonë, do I themi me ndihme në Allahu Gjellëshan. Temën të cilën neve sonë të kemi zgjedhur që ta diskutojmë me vëlla Fevziun, do tjetë Ramazani shkolla që ndërton identitetin real të personalitetit të njeriu. Pra Ramazani një shkollë reale, për ndërtimin e personalitetit të njeriu. Unë e pa humbur kohë, kam përgatitur ca pyetje me të cilat do t'i drejtohem hoxhës Fevzi, nga I cili do të kërkojmë një shpjegim mbi ata të cilët I kam paraqitur si pyetje, po kuptohet se pyetjet e mia janë direkt me temën të cilën kemi qenë dakord që ta diskutojmë sonte. Pra, Allahu njeriu ja do qetësinë. Krasë o tha që Allah Gjeleshan në njerion e ka kryuar dhe e sfidon. Pa dyshim që sfida të regojnë bi fuqin e besimit të ti. Allah ja donë qëtësin lidhshmërin në Allah Gjeleshan në njerion të jabot në format të ndryshme. A mund në të një pak, cilat mund tjenë ata format të ndryshme të cilat njerion lidhët me Allah Gjeleshan në? Fillimisht, bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala, rasulillah. Shpresoj inshallah që Zoti të jetë I kënaqur me këto ditë të bekuara që shpresoj të kalojmë në adhurim dhe në atë që është I kënaqur Zoti. Urime Ramazanin, Zoti kabull agjerimin. Sa I përket temës në fjalë që e prezantove dhe pyetjen që parashtrove, më të vërtetë ajo që është shumë e rëndësishme prej ditës që krijoi Allahu Xhaleshanu njeriu në sipërfaqen e tokës, është që të formohet një personalitet I shëndosh. Tjetë ideja e shëndosh për të ndërtuar një personalitet si njeri, fillimisht. Më mirë se Allahu nuk e din askush se qëfar ka nevoj njeriu, si duhet dukur njeriu, si duhet formuar personaliteti njeriu, që realisht ai të jetë një rob që e njeh Zotin, një rob që I njeh krijesat e Zotit dhe me këtë koncept më pastaj ta formon jetën, ta formon jetën në këtë tokë, ta formon idenë se si duhet ai të jeton me njerëzit,
si do të jeton me krijesat e Allahut Xhëleshanu, për të kuptuar këtë më realisht, më mirë se Zoti realisht nuk e din kush tjetër se si duhet formuar personaliteti njeriut. Si duhet formuar ideja për të ndërtuar dimensionin real të personalitetit njeriut. Allahu Xhëleshanu ishte plotësisht i njohur dhe personaliteti njeriut është një qenje, pasi njeriut është një qenje delikate dhe ka nevoj më të vërtet shumë forma, shumë mënyra që ndikojnë në jetën e ti që duhet përdorur për të formohet një identitet i pasër, një individ i pasër dhe një personalitet i pasër që ta ketë karakterin e plot, ashtu si që ka krijuar Allahu dhe ashtu si që e don Allahu Xhëleshanu. Këtu sfiduese ishte prej ditës parë kur e krijoi Allahu Xhëleshanu Ademin a.s. Realisht ishte sfiduese për melaikët, për melaqët, kur Zoti u prezantoi krijesën e re që e kishte emrin Adem, apo ishte njeriu, krijesa njeri, kur e prezantoi pasi që e formoi me duart e tij, ashtu si Allahu e paraqet dhe si ai ka dashur që ta krijon. Përbërjen që kishte Ademi a.s. ishte e qartë të melaiket se kjo krijes realisht ka aq përbërje delikate, aq përbërje interesante, sa që është vështirë që ta frenon vetën e ti. E kuptuan se si e ka përbërjen mbrëndin e ti, në stomakun, përbërjen organeve, përbërjen asaj që e shohim dhe atë që nuk e shohim po e ndjen. Dhe në këtë rast, ato i than Allahu Xhëleshanu dhe kjo është ajo biseda, debati që bën me laiket me Allahu Xhëleshanu. Dhe tha, o Zot, than me laiket, apo si e valti një krijes e cila do të bën gjakderdje, do të bën përçarje, do të bën realisht e panë që me apetitet cilët i ka njëriu, është i pri për të bën çrregullira në sipërfaqen e tokës. Mirë po, Zoti i madhruar këtu tha, inni alemu me le talemun. Realisht, o krijesat e mia, vetëm unë e di gajbin, dhe unë e di se si duket këj njeri, unë e di se si mund të ndërtohet personaliteti këti njeriut, që realisht tjetë këj një njeri, një krijes e Zoti që ka imrin njeri në sipërfaqen e dheut, një personalitet i formuar aq mirë, sa që do të mburet Zoti para krijesave të ti, do të mburet para melejkve, a nuk ashtu shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur bëjnë disa veprat veçanta njerëzit, Allahu mburet para melejkve, që para melaqeve, para krijesave shumë veçanta, para arsye se krijesat melaike, melaqet, engjët të njohur të ne, ato janë një janë krijesa cilët më të vërtet janë shumë të veçanta dhe shumë të lloj-llojshme. Allahu Xhëleshanu mburret në raste të caktuara, thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, mburret para krijesave kur biri i Ademit bën një vepër të mirë, kur biri i Ademit bën një vepër të veçantë. Në këtë rast, Allahu Xhëleshanu e dinte se në çfarë mënyre më mirë mund ta ndërton personalitetin e njeriut. Dhe këtu do të shohim se jo rastisht Allahu fuqiplot me laiket e panë se po krijohet një krijesë, u krijua një krijesë e veçantë. Dhe kjo krijesë do të ketë shumë dëshira, shumë apetite, shumë gjëra që mund të dezorienton veten dhe ruzullin toksor, mirë po, ato nuk e dinin fshehtësinë e Allahu Xhëleshanu, që ai po përgadit për këtë krijesë edhe formën se si ta bën personalitetin më dalluar. Ato nuk e dinin se sa libra do të dërgon, nuk e dinin se sa profet do të dërgon. Nuk ishte një horin e tyre, nuk ishte një horin e tyre se do të zbret Kur'ani familar. Nuk ishte një horin e tyre se do të adhurojnë krijesa që ka imrin njeri dhe ato që do të vinë pas arzit, që do të bëjnë adhurim të Allahu Xhëleshanu me namaz, me agjerim, me zekat, me haq, kjo nuk ishte ndjenin e tyre. Dhe kjo ishte sfiduese për ata. Kur e pan se çfarë krijese po vjen në sipërfaqen e tokës,
me gjitha këto dëshira që I kanë brendin e ti, ai është I prirë, pra njeriu është I prirë që të bën çrregullira, apo të bëhet personalitet negativ. Mirë po, Zoti tha, unë e di atë që nuk e din. Në mesin e stacioneve, në mesin e adhurimeve, në mesin e kohrave të veçanta që I përgatiti Allahu Xhelashanu u njeriu, në veçanti, ajo që I erdh si vul profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam Kur'ani familiar dhe kërkesat e Allahut mbi umetin e tij është edhe muaj Ramazanit. Muaj Ramazanit I cili mbrendin e saj është më shumë se një shkollë, më shumë se një adhurim, më shumë se një aktivitet, më shumë se një afërsi me Allahun xhele xhelaluhu, për arsye se në mbrendin e vet realisht ngërthen aq gjëra sa që fort mirë Allahu Xhereshanu e din se pse duhet ky muaj realisht të jetë muaj I dalluar. Për arsye se është muaji I cili mund ta formon një personalitet që e don Allahu Xhereshanu. Dhe këtu realisht tash vjen në pa që ne ta shohim dhe ky është obligimi jon tani që ne këtë muaj mos ta marrim thjesht vetëm një periudhë kohore e cila vjen dhe ik shkon. Kënaqemi me disa gjëra dhe përfundon. Por realisht mbrendia e këtij muaji është më ndryshe. Mbrendia e këtij muaji ngërthen as gjëra sa që mund ta formon një personalitet real. Mund ta formon një personalitet që ka emrin njeri, për arsye se vet emri njeri është emër I shenjtë. Insan te Allahu xhaleshanu është një krijesë e veçantë. Dhe për këtë krijesë të veçantë, realisht përgatiti stacione dhe shkolla se si ta formon. Për arsye se vetëm Allahu din se si ta formon më mirë. Për atë, muaj Ramazanit realisht është më tepër se një adhurim, më tepër se një agjerim që e njohim ne. Themi se Allahu Xhelashanuhu me këtë që e thatë ju, dhe në thotë se Allahu Xhelashanuhu I ka dhënë privilegje njeriut para krijesave tjera. Pra këta privilegje njeriu nëse është do më thonë I lidhur me Allahun Xhelashanuhu ai kupton këtë privilegje. Nëse nuk është I lidhur, do më thonë ignoranca ja pengon të njohë këtë privilegje. Por, mua dua të ngacmoj një çështje tjetër, do më thonë se neve jemi në Ramazan, krahas asaj që neve po haprojmë dhe po shijojmë ditët e fundit të muajit të mëshirës. Një pyetje shumë direkte dhe shumë konkrete. Ramazani, po njeriu ta kuptoj më mirë mirësi që ja ka dhënë Allahu Xhelashanuhu. Realisht vetë Ramazani mbrendi është mirësi e madhe. Muaj Ramazanit është aq I begat me adhurime, sa që arrin shpirtin e njeriut të bën, aq të ngritur të Allahu Xhelashanuhu, aq të bën krenar, për arsye se sa ma shumë e formon me adhurimet veçanta njeriu, personalitetin e ti, shpirtin e ti, mbrendin e ti, ai realisht është më afër Zotit, është më krenar e ndjen veten kur ai e ndjen veten afër Zotit dhe këto janë momentet e para kur e shton edhe krenarinë në veten e tij. Ndjehet një krijesë e veçantë, e dalluar. Si kështu, Ramazanin mbrendin e vet, ne kur thomi muaj Ramazanit, realisht nuk e kuptojmë vetëm agjerim, apo? Po e kuptojmë më tepër se agjerim. Është parasysh se Allahu Xhereshanu kur e përmend në Kur'an këtë muaj të bekuar, e përmend Shehru Ramadan me një ajet kuranor, muajin cilin zbriti Kur'ani dhe vazhdon ajeti kuranor, ndërsa në një ajet tjetër thot o ju të cilët keni besuar agjerimi u është bërë obligim, ashtu siç ishte obligim te popujt e mëhershëm, që kështu ju të bëjmë të devotshëm. Agjerimi është në theks të veçantë si adhurim gjatë muajit Ramazanit. Ama, në përgjithsi, muaj Ramazanit është një mozaik I madh I adhurimeve, ku është e pa mundshme që mos ta gjenë vetën që të si njëriu. Nëse nuk do ta gjenë në agjerim, nëse do të lodhët pak, do ta gjenë ndoshta në falin e të ravis, nëse nuk e gjenë aty shumë që të si, do ta gjenë në leximin e Kur'anit, nëse nuk do ta gjen shumë aty, do ta gjen në dhënien e sadakas apo sadakatul fitrit. Pra ka
një mozaik adhurimesh, cilët e bëjnë që njeriu çdo segment të personalitetit të tij gjen mënyrë se si e kënaq veten e tij me adhurim dhe si e formon. Ktu flasim për një person i cili e beson Allahun xhaleshanu, i cili është i kënaqur me Allahun xhaleshanu dhe dëshiron që ta praktikon kërkesën e Allahut xhaleshanu. A nuk është ky muaj realisht ai i cili e qetëson zemrën e njerëzit dhe kjo ndodhi edhe Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kjo realisht ishte natyrë e njerëzit. Para se të bëhet profet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e gjente qetësinë në shpellën e njohur, shpella e cila zbriti nuri i Allahut xhaleshanu. Në shpellën ku pejgamberi alayhi salatu wasalam çfarë bënte? E qetësonte shpirtin e tij para se të vijë profecia. Dhe këtu ndodhi ajo e madhja, që i zbriti Kur'ani famëlar, mu prej aty nisi edhe shpallja Allahut xhaleshanu. Pra muaj Ramazan, në përgjithësi ka një mozaik adhurimesh që njeriu i bën ta gjenë qetësinë e tij, ta gjenë qetësinë e tij me Allahun, me Zotin e tij, me krijuesin e tij. Parasysh se njeriu është i dhënë dhe ka dëshirë dhe vullnet që realisht ai të jetë i lidhur me krijuesin e tij. Po shpesh herë pengesë bëhen mëkatet e njerëzve. Kur njerëzit bëjnë shumë mëkate, kur njerëzit e devijojnë rrugën, nuk kanë formë si ta gjenë rrugën që ta afrohen te Zoti. Se në realitet, qenia e njeriu, personaliteti i njeriu ka dëshirë që të lidhet me Allahun xhaleshanu, me krijuesin e tij. Dhe në këtë muaj të bekuar është e pamundshme një besimtar që mos ta gjenë qetësinë e shpirtit të tij. Për arsye se është përplot adhurime dhe të lloj-llojshme. Është agjerimi që realisht e distancon pak prej gjërave që është mësuar për ditëshmërinë, ta frenon realisht barkun e tij, stomakun e tij, epshin e tij. Është namazi që ndoshta e randon pak fizikisht, mirë po, më pas fillon që ta qetëson shpirtërisht. Është leximi i Kur'anit që ja qetëson mendjen e njeriu, zemrën e njeriu. Janë një mozaik adhurimesh që Zoti më mirë diti të i përgatit për robin e ti, po këtu ngjel një pyetje të ne. Vall, ne sa jemi në gjendje ta kuptojmë fillimisht urtësinë e kësaj dhe më pastaj ta praktikojmë në mënyrë më të denjtë, më të mirë, që të fillon njeriu më të vërtet ta gjen veten e ti me lehtësi në adhurime. Parasysh është problem, kuj Allahu ja ka lehtësuar gjërat, e ka shumë lehtë, e kuj ja vështirëson edhe gjërat e lehta i duken të vështira. Sa njerëz ankohen për namazin, do të kemi problem se ne bëjmë namazin. Pse i duket e vështirë? E kuj ja lehtëson Zoti dhe kush përpiqet, ka mundësi që ta gjen qetësinë e tij. Për atë një prej gjërave shumë të rëndësishme në këtë muaj apo një stacion i veçantë, një shkollë e veçantë është që shpirtërisht realisht ngrihet njeriu. Më pas i mundson ky muaj i bekuar përveç adhurimeve. Nuk është vetëm çështja e adhurimeve, është edhe çështja tjetër. E mëson njeriu që realisht ti kupton mirësitë e Zotit. Subhanallahu. Ne jetojmë për ditë, lëvizim, qarkullojmë, po pak i kujtojmë mirësitë e Allahut xhaleshanu. Pak i kujtojmë atë që është e njohur thënia e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kush ka një ditë që të ushqehet, të hanë, të pinë, nuk ka njeri më të lumtur. Apo thënja Aliut, nëse mos gabojnë të shta. Nuk ka njeri më të lumtur nëse ai ushqehet një ditë, ka çfarë të ushqehet dhe çfarë të hanë dhe çfarë pinë, dhe tjetë i qetë, i rahatshëm në jetën e ti. Muaj Ramazanit realisht e ngjall këtë element që ta dish vlerën e furnizimit të Allahut xhaleshanu, vlerën e mirësive që i përjeton çdo ditë, dhe ndoshta dikush është i privuar më shumë se ti. Është një muaj që realisht me agjerimin që bën njeriu fillon të ngjall ndjenjat, të formon në personalitetin e tij një segment të veçantë, tjetë falëndërues i madh ndaj Zotit. Dhe e shihni se në fund të agjerimit, niftar, çfarë dëshire madhe është që të ulesh të pish një lëng, të pish një ujë. Kjo çfarë i bën njeriu? Ja mëson elementin e afërsisë me Allahun dhe falënderimin ndaj begative të Allahut xhaleshanu. Apo a
nuk e bën realisht Allahu në këtë muaj të bekuar njeriu që të jetë më human. Që ta ndjen një çështje tjetër, domethënë se në disa shkrime vërehet se Allahu xhaleshanu njeriu t'ia mundson ta shijoj xhenetin duke qenë në këtë botë. Me premtimet për shpërblimet e mëdha, shpërblimet ato të cilat janë panjohura dhe për më laikët, dera janë njëra nga dyert e xhenetit, pra është krijuar ajo derë vetëm për njeriun dhe për adhuruesin dhe për agjëruesin, pra atë njeriu i cili i nënshtrohet Allahut xhaleshanu, se Zotit nuk i duhet ajo derë. Pastaj është shpërblime që vetëm Allahu i din, ose nata e kadrit, edhe mirësi tjera të shumta. Namazi farz shpërblet sa 70 farze, suneti shpërblehet si farz, nafila si sunet i fort, dhe kretë këta mirësi, do me thonë, a e jep mundësien njeriu që ta shijoj xhenetin për kësaj bote? Realisht nëse njeriu besimtari qëllohet mirë me njohjen Allahut xhaleshanu dhe beson thellë në premtimet që i premton Allahu për robrit e tij, është një nga rastet e mundshme që ta shijon xhenetin që në këtë botë. Realisht, a thua vallë Allahu e zhgënjen njeriu, kur thot për agjëruesin ka dy gëzime. Një në këtë botë, kur bën iftarin, dhe tjetrin, kur do ta shpërblejnë në ditën e gjykimit. Dhe realisht ti fillon të ndjesh këtë shpërblim të Allahu Xhaleshanu. Apo thot, kush e agjeron këtë muaj, imanën wahtisabën, me iman të thellë dhe me llogari të thellë, Allahu do t'ja falë të gjitha mëkatet. Dhe çfarë bën njerëzit kur e ndjen në këtë rast se i ka të falura mëkatet? Fillon ta ndjen mëshirën e madhe të Allahut Xhaleshanu dhe shpëtimin e Allahut Xhaleshanu. Apo atë që përmendëm më herët, nëse Allahu Xhaleshanu thot se për robin tim i cili agjeron e kam përgatitur një derë të xhenetit e cila ka emrin Rayan, vall, a nuk është rasti që ne ta ndjejmë këtë derë të xhenetit duke hyrë? Kështu ishte tradita e shokëve të pejgamberit, Allahu t'jetë i kënaqur me ato robë, me ato krijesa të Allahut Xhaleshanu. Ato realisht kur flitej për xhenetin, ato e ndjenin veten e tyre sikur janë në xhenet. Dhe kur flitej për zjarrin, frigoheshin, mos vallë, janë duke rënë në zjarr të xhehenemit. Ky muaj i bekuar, realisht këtë që parashtrove, që përmende me herët, është rast i veçantë që njeriu mund të ndihem mës mirë të vetën pran Allahu Xhaleshanu dhe në xhenetet e Allahu Xhaleshanu. Po mirë, Allahu valla do të nga shgenjen neve nëse një robë agjeron agjerimin e këti muaj bekuar për hirë të Allahu. A thua valla Allahu do të shgenjen robin nëse falë të ravit në këtë 10 neçin, 10 netet e fundit që janë me shira Allahu Xhaleshanu, janë begatia më e madhe që ju dha njerëzis dhe ju dha umetit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në 10 netet e fundit, nëse ti ke bërë një dua nëse ke bërë, e kanë dëgjuar të gjitha ato meleike që kanë zbritur, dhe ajo të shumë fishohet me miliona herë. Ashtu si që përmend Allahu Xhaleshanu, nata e kadrit është më mirë se 1000 muaj. Dhe ti nëse ki falë të ravinë gjdo natë, si do të ndjesh vetën, apo si duhet të ndjesh vetën? Është rasti më i voliçëm që njeriu ta ndjen veten më afër Allahut dhe ta ndjen sa është i shpëtuar. Pse të frigohesh kur ta premton prindi diçka dhe të thot se do ta bëj diçka, ose kur ta premton një shok që e din se ti realizon gjërat kur ai thot? Si e ndjen veten kur thot se unë do ta mbaroj këtë punë? A e ndjen shumë i qetë njeriu veten? Vallë, në këtë rast pse ta humbim në këtë ndjenjë? Pse mos ta formojmë personalitetin ton duke i pas po ndjenjën e, duke pas ndjenjën e mëshirës e Allahu Xhaleshanu, duke pas ndjenjën se unë do t'jem ai personi, apo në mesin atyre personave që do t'a kem të hapur derën Rayan, e cila është shumë e gjërë, pra është muaj veçantë që ta mundëson këtë ndjenjën të formojsh në personalitetin tonë. Dhe kështu e fillon, e formon bindjen pozitive,
krijon një përshtypje shumë pozitive ndaj Allahut xhaleshanu, se ai në këtë muaj dëshiron që ty të të ngrit në xhenet. Dhe është rasti më I mirë qeralisht. Duhet ta formosh këtë ndjenjë. Ndjenjën se unë jam prej shpëtuarve, me kusht. Pas Ramazanit, ta frenoj veten, ta mbaj veten. Tamam? Jo të vazhdoj me gjërat ndoshta që mund ta teproj dhe ta hidhroj Allahun xhaleshanu. Përndryshe, I bindur jam se 100% Allahu xhaleshanu më ka futur në mëshirën e tij. Për arsye se Allahu nuk I zgjenjen robrit. Dhe është rasti I mirë që realisht ta ndjen veten njeriu sa është afër xhenetit, afër mëshirës së Allahu xhaleshanu në shpërblimet e jashtëzakonisht mëdha. Është 10 ditë, është nata e Kadrit, është 30 ditë, është agjerimi, fundi I agjerimit, iftari e kështu me radhë. Për atë unë mendoj se këtë element nuk duhet ne ta neglizhojmë dhe ta anashkalojmë nga vetja jonë. Duhet ta ndjejmë kështu raportin tonë me Zotin Xhele Xhelalu. Allah është problem, vëlla Fevzi. Besoj kjo ishte pyetja e fundit për arsye se neve konsumuam kohën për të cilën edhe kishim dispozicion që pas kësaj të fillojmë edhe me pyetjet e kuizit. Të nderuar vëllezër dhe motra, besoj që tema të cilën ne shtjelloi Hoxha Fevzi ishte shumë e qartë dhe shumë e dashur pra e paraqitja Ramazanit si një shkollë që unë do të thoja me krejt këtë që e dëgjova mrena 32 minutave, një shkollë e cila krijon një autoritet mbi njeriu, një shkollë e cila e ndërton faktorin njeri, një shkollë e cila e bën njeriu më të dobishëm në këtë botë, me qëllim që atij të ngritën lart gradat tek Allahu xhaleshanu duke filluar që Allahu xhaleshanu edhe krijon qetësinë, ja bën që ai të njohë mirësitë, pastaj gjatë jetës Allahu xhaleshanu I krijon stacione të ndryshme dhe një nga ato stacionet është Ramazani, po edhe brenda në Ramazan po çdo natë ka stacion, duke ardhur te stacioni kryesor që është nata e Kadrit, me të cilën ai edhe përfundoi mesazhin e tij. Besoj se unë e kam kuptuar mesazhin e vllait Fevzin, nëse është kjo që e thash tani, sidoqoftë të jetë të nderuar vëllezër neve do të vazhdojmë me kuizin, ashtu si që edhe ua kemi premtuar, pra në shpërndarjen e librit Muhammed a.s. pra jeta dhe përshkrimi jetës e Muhammed a.s. A ndërkohë do të kërkoj edhe një mesaj përfundimtar nga Hoxha Fevzi për të gjitha ata vlezrit dhe motrat të cilët gjatë tërë kësaj periude kohore që ai e shtjelloj temën ishin së bashku me ne, live e ndjekën, I ndoqën mesajet, besoj që ata kanë nevojë edhe për një mesazh përfundimtar. Të paktën tani po I shijojmë ëmbëlsitë e netëve të fundit ose netët e fundit me muzafirin special nga Allahu xhaleshanuhu, një mesazh I fundit për të gjithë ata të cilët po ta ndjekin. Allah I shpërbleft. Dhe I shpërbleft të gjithë ata që na ndjekin dhe janë në këtë çast të bashku me neve. Unë do ta kisha përmbyllur dhe do ta kisha përcjell këtë mesazh për të përfunduar idenë e asaj që biseduam. Realisht unë ndaj me vëllezërit dhe motrat këtë vullnet duhet pasur ne, këtë dëshirë duhet pasur ne. Duhet ta kuptojmë Ramazanin në mënyrë më universale. Ta formojmë personalitetin tonë në mënyrë universale. Ta krijojmë përshtypjen shumë pozitive që të lidhim shpirtin tonë me Zotin, idenë tonë me Zotin, të lidhim shpirtin tonë me krijesat e Zotit, me shpalljen e Zotit, që realisht, kur përfundon ki muaj bekuar, të formohet një farë mozaik me i përgjithshëm për vlerat, për margaritare që janë në brendin e këti muaj të bekuar, e më veçan ti në këto 10 net, ajo që ishte tradit e pejgamberit a.s. meditimi I madhë, që ndahej prej familjes dhe meditonte në këtë 10 ditë, adoronte thellë Allahun xhaleshanu, bënte duat shumëta, po ajo që ishte e veçanta, Allahume inne ka afun kerim, tu hibbul afëfa fëna e kerim, o Zot, më të vërtet ti e falës, përësi se ti e bujar I madhë, me falë mua, o Zot, që do të përkthej në gjuhën praktike, o Zot, mundëso që fundi muajt të Ramazanit tjetë një pastërti shpirtrore imja, një pastërti ideore, mendore imja,
një pastërti morale e imja, që realisht ti je më personaliteti që e don Allahu Xheleshanuhu, ashtu si që thot këta i do të ndaj me juve, cilin personalitet e don Allahu Xheleshanuhu. E thot Allahu me një ajet Kur'anit për ta përmbyllur, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna lil ardi hauna, dhe i përmendu robrit e Zotit, cilët ecin në për tokë, nuk ecin mendje mdhej, po janë të qetë, dhe pala tjetër, jo besimtarët, apo ignorantët, kur ndoshta e ngarkojnë dhe njerë me fjalë, apo nuk sillen mirë, ato thonë selam, ato thonë paqe, që realisht, krijohet një personalitet, që është i paqes, është i qetësis. Tjetë ky Ramazan, që e përmbyllim, me adhurime të lloj-llojshme, me një botkuptim të thukt që çfarë vlera ka në brendin e këtij muaj të bekuar, që të formojmë personalitetin ton për të jemi të përgatitur realisht ta kalojmë jetën me palët tjera, me njerëzit në mënyrë më të bukur, këtë personalitet që Allahu e dëshiron, robin e Allahut. Shpresoj që inshallah 30 diçin përgjithësi, po ky 10 diçi të na bën më të vetëdijshëm për të formojmë personalitetin tamam të duhur, ibadur rahman, robërit e mëshiruesit. Inshallah të jemi prej atyre që këtë muaj kështu e përmbyllim dhe ta ndjejmë këtë në shpirtin ton dhe tek të afërmit ton, tek shoqëria jon, kështu ta promovojmë, ti promovojmë këto vlera. Zoti u nderoft të gjithëve që na përcollët. Zoti nderoft ty vëlla Hasan për këtë mundësi që më dha të sonte të bisedoj me juve dhe për realisht këto emisione dhe këto biseda që po i bëni ditë me radhë. Zoti u nderoft. Allahu shpërblet vëlla Fevzi, ishte kënaqësi që sonte ndetëm bashkë. Amin. Besoj që shumica edhe nga njëjtin unë dhe Hoxha Fevzi njihemi gjatë kohë, domethënë nga komunitetin e forumit ndoshta me plot të drejt mund të them se kemi banuar dhe 5 vjet me një dhomë si student, pra të i kemi të qartë mesazhet që jep Fevziu dhe mënyrën se si unë e kuptoj Fevziu, por besoj që edhe për ata të cilët e përçollën ishte i qartë dhe jo rastisht ky numër i madh ishin edhe duke na ndjekur. I nderuar vëlla Fevzi, neve ashtu siç edhe një i njoftuar se neve kemi kuizin e diturisë. Mashallah. Jam më të shpejt në përgjigje për ata gishtat e shpejt, fitojnë librin mbi jetëshpimin e pejgamberit, pra një falënderim të veçantë për shtëpinë Botuse Furkan që na e ka dhënë librin, por kjo si nuk e ka dhënë ashtu, ta marrin njerëzit ashtu, po sidokudo dikush të mundohet pak dhe ta fitoj. Neve do të kishim lutë që ti të çdojsh me neve dhe këta pak minuta dhe pastaj do të nëse don ti mund të jesh edhe i lirë, por nëse dëshiron me neve mund të shëndrosh gjatë pyetjeve të kuizit dhe kuptohet, përgjigjet nuk i drejt me dhon. Allah e shpërblet, do t'ju përcjellim juve, po mendoj se këtu e përfunduam bisedën e do t'ju ndjeki inshallah në kuizin që po e vazhdoni. Zoti ju nderoj, falënderit shumë. Selam aleikum. Aleikum selam. Pra të nderuar vëllezër dhe motra, neve këtu e përshëndesim Hoxhën Fevzi, e falenderojmë që ishte me neve. Kurse neve do të vazhdojmë me kuizin, vetëm një moment më duhet të ngritem sa ta marr librin. Të nderuar vëllezër dhe motra, neve tani edhe më falni pak për shkëputjen se u desh ta marr librin që të paktën të gjithë ata të cilët po na ndjekin dhe do të marrin pjesë në quiz ta dinë se për cilin libër bëhet fjalë. Pra jetëshkrimi Muhamedit alayhi salatu wassalam, besoj që të gjithë ata të cilët ditë me radhë kanë qenë me ne e dinë për cilin libër bëhet fjalë dhe besoj që sonte do të kemi fitues të ri dhe njerëz të ri të cilët do ta zbukurojnë bibliotekën e tyre me librin mbi jetëshkrimin e Muhamedit alayhi salatu wasalam, me këtë libër mjaft voluminos. Shkojmë me pyetjen e parë dhe presim përgjigje. Patyshim se
njerëzit të cilët kanë lexuar periudhën mekase të pejgamberit alayhi salatu wasalam, janë disa stacione, janë disa frekuenca të cilët nuk kanë mundësi të ikin. Më intereson dhe e kam shumë interes të di si kishte emrin mësiti ose shkusi I pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ishte një grua e cila u kujdes që pejgamberi Allahut të bashkohet me Hatixhën, që ata të martohen, pastaj të krijojnë një letë, një jetë të lumtur. E pas tyre, padyshim se nuk mungoi jeta e lumtur, fëmijët edhe kështu me radhë, bukuria e të jetuarit, mirësia e të jetuarit, këta ata fëmijë të mirë. Pra, më intereson, a ka mundësi dikush të më thotë si e kishte emrin ai mësiti I pejgamberit alayhi salatu wasalam? Besoj që vëlla Bujari është duke I ndjekur përgjigjet, për arsye se mua mund të më vanohen përgjigjet dhe mund të bëj gabime, sikur që bëra gabime para disa vëllau Ebrar Sherifi, më falin për emrin. Besoj që ai do t'i ndjek përgjigjet, unë një natë fillova vetë t'i ndjeki dhe nuk e di a cili është I pari I dyti dhe bëra 2-3 gabime dhe ata 2-3 gabime më kushtuan se u desh të jap 2-3 libra shtesë për ata të cilët gabimisht I kisha lexuar. Pra tani do të fillojmë me përcjelljen e përgjigjeve dhe vllai Ebrari është ai I cili do ta përcjellë se kush është më I shpejtë në përgjigje. Pra, si e kishte emrin mësiti I pejgamberit alayhi salatu wasalam? Vëlla Ebrar, a kemi përgjigje? Ebrari më bën me shenjë se edhe mos kemi përgjigje të sakta, si duket kjo pyetje ishte pak e vështirë. Ndoshta nuk them që nuk e keni lexuar jetën e pejgamberit të Allahut, por ndoshta ki stacion ju ka ikur dhe unë nuk dyshoj se juve e dini, ndoshta emri nuk ju kujtohet, por neve për përgjigjen do të presim. Pra si e kishte emrin mësiti I pejgamberit alayhi salam? Unë mund t'ju them vetëm gjysmën e përgjigjes, ajo ishte grua. Ishte një grua nga Mekja, e cila ishte një shoqe I ngushtë e Hatixhës dhe kishte një shoqëri dhe një njoftësi me pejgamberin Allahut Muhammedin alayhi salatu wasalam. Në atë periudhë kohore Muhammedi sa nuk ishte profet, nuk ishte pejgamber, edhe më nuk kishte ardhur profecia, ishte një djalë I ri 25 vjeçar, krahas asaj që Hatixha kishte qenë 2 herë martuar para se të martohet me pejgamberin Allahut dhe ishte 40 vjeçare. A ka mundësi tani të më thuani emrin? Po presim përgjigjen. A kemi përgjigje vëlla Ebrar? Ebrari më bën me dije se Harbin Fejzullahu është fituesi I librit të parë, pra ta regjistrojmë emrin Harbin. Harbin Fejzullahu, pra emri ishte Meysere. Allahu e shpërblet vëlla Harbinin që mori pjesë, është fituesi I librit. Harbini është mirë që të na shkruaj një mesazh privat dhe të na tregojmë mbi adresën dhe mënyrën se si t'ja dërgojmë librin. E kemi pyetjen e dytë, e cila është edhe ajo interesante. Hatixha e tham në fillim të hyrjes së kuizit se ishte e martuar 2 herë,
pra të cilët kishin ndruar jetë burrat e saj dhe pastaj në martesën e tretë ishte martesa me pejgamberin Allahut Muhammed alayhi salatu wasalam. A mund të më thotë dikush sa fëmijë Hatixha kishte me sa fëmijë kishte Hatixha me dy martesat e para. Pra pejgamberi kur u martua me Hatixhën sa fëmijë kishte Hatixha? Ai ishte pa fëmijë, ishte një grua pa fëmijë, apo ajo kishte fëmijë dhe sa ishte numri I tyre? E brara, kemi përgjigje? Si duket edhe mo nuk kemi përgjigje. Pra e brara më thot, kemi përgjigje për nuk janë të sakta. Duam përgjigje të sakta, për ashtu se përgjigjeve jo të sakta nuk u hapim libër. Nuk u hapim mundësin që të mërkur të dilën të kyqen e mision me Halil Abdullin dhe atje të fitojnë librat me pyqet tjera të cilët të të parashtrojnë. Edhe njerë po ua përkujtoj pyetjen, sa fëmijë kishte Hatixha nga martesa e parë? E bukur është se pejgamberi alayhi salatu wasalam pasi u martua me Hatixhën u kujdes për ata fëmijë, ata fëmijë u bën musliman, pejgamberi Allahut I martoi ata, ju bëri krejt dashmën dhe mënyrën se si I takon një fëmiu, duke ju krijuar dhe shtëpi dhe kështu me radhë, dhe ata u bën musliman dhe jetuan në shoqëri me pejgamberin Allahut dhe me sahabët e tjerë. Por ndoshta shumë pak flitet për këto gjëra, por besoj që ata të cilët do të thellohen në njohurit e jeshkrimit të Muhammedit alayhi salatu wasalam është e pamundur që ata mos të kenë dëgjuar se Hatixha kur u martua me pejgamberin Allahut kishte fëmijë, por unë më duhet numri sa fëmijë kishte Hatixha kur u martua me pejgamberin Allahut nga martesat e para. E brari më thot, ata zëm përgjigje të plot. A ka mundësi të më thuash për këta zëm përgjigje të plot, unë nuk po I shoh komentët, sa është numri që e kanë thonë që neve ta shohim sa ishte përgjigja e plot. Po, unë e di sa është përgjigja, por thjesht më thuaj sa e ka thonë ai atje në koment, që...
Ebrari më thotë se Omer Abdullahu ka dhënë përgjigje të saktë me 3 fëmijë. Pra e ka përdorë numrin 3. Pra është e vërtetë se Hadija radiallahu anha nga dy martesat e para kishte dy vajza dhe një djalë. Pra 3 fëmijë. Dhe libri i dytë shkon për Omer Abdullahun. Pyetja e tretë, e cila është për sonte dhe besoj që shpesh ka çarkullu emri i tij, sidomos kur neve lexojmë për hijretin e pejgamberit Allahut dhe kështu me radhë. Pra, si e kishte emrin njeriu i cili ishte tutor i pejgamberit alayhi salatu wasalam gjatë migrimit të tij nga Mekka për Medinë, pa pejgamberi Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam së bashku me Abubekrin e kishin edhe një njeri me vete i cili u mësonte rrugën se nga të drejtohen për në Medinë. Pra, më thuani si e kishte emrin tutori i pejgamberit të Allahut gjatë rrugës së tij nga Mekka për në Medinë. Pra, delili. Si e kishte emrin? A ka dikush që e din emrin e tutorit të Muhammedit alayhi salatu wasalam nga Mekka për në Medinë? Një shtesë mund t'ua jap, sa për një huri, ai nuk ishte musliman, por kjo tregon se pejgamberi Allahut na mëson të gjithë neve, pra iftarëve të tij, besimtarëve musliman, se kur një njeri është profesional në profesionin e tij, pra nuk ka lidhje nëse ai është i besimit tënd ose nuk është i besimit tënd, ti duhet të përfitosh nga profesionalizmit të cilën ai e posedon. Ebrar, a kemi përgjigje të saktë? Në pyetjen e tretë. Ende Ebrari më bën me dije se edhe më nuk kemi përgjigje të saktë. Shpresoj që takimin e radhës me emisionin Islami dhe Jeta të bëjmë pyetje më të lehta që të kemi përgjigje më të sakta, më të shpejta, me qëllim që edhe ju të pushoni edhe unë të pushoj. Ebrari më bën me dije se kemi përgjigje të sakt tani në fund, pra vëlla Durim Hasani. Durim Hasani është fituesi i librit të tretë. E ka përmend emrin e sakt, Ebrar. Durim Hasani, e ka përmend emrin e sakt, se më the se Durim Hasani është fitues i librit të tretë dhe është paraqit me përgjigje të sakt. Po, Durim Hasani ka përmendur se njeriu i cili i tregon të rrugën pejgamberit alayhis salam nga Mekka për në Medinë ishte Abdullah ibni Urejkit. Dhe pyetja e fundit për sonte nuk është e vështirë, pejgamberi alayhi salatu wasalam atij personit ja kishte premtuar bilizikët e Kisras, pra të Persisë, të mbretit të Persisë, në qoftë se ai bën durim dhe hesht dhe tërhiqet nga punat të cilën e ka marrë ta mbaroj. Pra si e kishte emrin?
si e kishte emrin njeriu i cili kishte pranuar të bëj atentat pejgamberit alayhi salatu wasalam rrugës për në Medinë. Dhe ai e takoi pejgamberin Allah. Dhe tha ata më kanë dhënë mua 100 deve. Në qoftë se un të mbys ose të kapi dhe të kthej tek ata, çfarë jep ti? Pejgamberi Allahut tha ti premtoj bylizikët e Kisras dhe ai bylizikët e Kisras i kishte marrur jo në kohën kur pejgamberi alayhis salam ishte gjallë, as në kohën kur Ebu Bekri ishte si kryetar i shtetit islam, por i kishte marrur në kohën e Omerit, edhe atë pas fitimit të parë që kishin pas muslimanët nga lufta me Persin. Pra, a ka mundësi të më thotë dikush si kishte emrin ai atentatori? Këtu kemi përgjigje më të shpejtë, pra edhe njëherë si ishte emri i ati që e ka dhënë përgjigjen më të shpejtë, vëllai bra? Emri Miran Ramadani, pra vëlla Miran Ramadani është fitues i librit të katërt. Allah ju shpërblef të gjithve që morët pjesë dhe ishit sonte me ne këtu së bashku në emisionin Islami dhe jeta 6 me në ndëgjimin e vllaut ton Musafirit Fevzi Musliu i cili elaboroi temën Ramazani shkolla që ndërton identitetin real të personalitetit të njeriut, gjithashtu edhe me pyetjet, përgjigjet të cilat i dha gjatë kuizit. Lusë Allah në gjeleshanë që Allah t'ju shpërblej juve për kohën që keni nda të në ndjekni, ju bëj me dije se ditë në djel, pra jo nesër, pas nesër, ditë në djel, kemi një musafir special ku dhe të realizojmë një emision së bashku gjysë more, pra bëhet fjalë për hoxhën e nderuar nga Zvicra, Halil Avdullit. Allah ju shpërblej të gjithve, gjerë në emisionin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.